Nuk është se është janë aq të kënaqur njerëzit e bashkisë me drejtimin e bashkisë, me drejtimin e bashkisë domethënë. Po të shohim sot kur i takojnë terren domethënë shoh shumë problematika. Ndryshe nga ato që fliten nëpër media, ka problematika shumë të mëdha në zona Vaudesit. Nuk ka ujësjellsa të mirë fillt, nuk ka kanalizime, domethënë ka nuk ka trotuaret, janë trotuaret bame në mënyrë jo brenda standardeve që duhen. Ndryqimi, çdo gjë është domethënë mangësi, nuk ka një sistem digitalizimit, nuk ka një bashki domethënë nuk është lanë. Për bashkia nuk e ka bërë nuk ka bërë punën e dur për sa i përket Vaudesit. Absolutisht nuk është punu për një rrjedhje në mënyrë lineare të bashkisë. Sepse çdo drejtues duhet më menu jo vetëm për katërvjeçaren që ai drejton. Por duhet më menu edhe për mënyrën se si duhet ta lënë bashkinë në mënyrë lineare për funksionimin mas ja i tikun, kushdo që të drejtojnë. Nuk duhet me mënu vetëm sot për sot dhe për fushatën elektorale. E qartë.